Unë sapo i fitova 60 denar vetëm duke e plotësuar një anketë online. E në qoftë se edhe ju dëshironi që ta ndani mendimin tuaj, po njëkohësisht edhe të fitoni shumë dhurata, po edhe para, atëherë duhet të dëgjoni këtë video. Thjesht nga shtëpia, fitoni para. UBO Consulting ka krijuar UBO Paneli, një platformë online e cila merr mendimin tuaj për tema të ndryshme në shoqëri. Dhe vetëm ju duke plotësuar, ja për shembull, vetëm regjistrimi, unë sot fitova 100 pikë dhe i fitova 60 denar. Fillimisht surfoni për www.uboconsultingbizmk.com e më pas regjistrimi është shumë i thjeshtë, ja procedura. Mjafton të krijosh një llogari dhe të plotësosh një pyetësor të shkurtër në profilin tuaj. Për këtë hap që u regjistrove, ti fitove 100 pikë dhe kjo është 60 denar. E më pas në emailin tuaj do të merrni ankete të ndryshme për të ndarë ju mendimin tuaj. Çdo plotësim i ankete, e cila është në cilën kohë të ditës ju dëshironi ta bëni, kur ju të jeni të lirë dhe pa presion për shpejtësinë, thjesht plotësoni mendimin tuaj dhe fitoni para dhe dhurata. Dhurata të ndryshme të cilat mund t'i konvertoni në Telekom ose në A1. Njashtu, në qoftë se keni pyetje për të dhënat e juaja, të dhënat e juaja janë komplet private dhe të ruajtura në privatësi maksimale. Pra, në qoftë se ju dëshironi që edhe të ndani mendimin tuaj, edhe të fitoni dhurata, duhet të bëheni pjesë e UBO Consulting. Pres që sa më shumë në numër të jeni pjesë e këtyre anketave, sepse mendimi juaj ka shumë vlerë për ne. Mendimi për tema të ndryshme në shoqëri. Ju presim që të regjistroheni për gjithçka, mund të konsultoheni dhe për pjesën e procedurës së regjistrimit, e cila është shumë e thjeshtë, po për gjithçka jemi këtu për t'ju ndihmuar.